Qendra Kombëtare e Gjendjes Mjekësore vazhdon të luaj rolin e vetë në këtë pandemi. Për fatin e mirë, këtë vit e filluam me forcimin e kapaciteteve akoma më shumë, me 36 autoambulanca të reja, të pajisura, të cilat veç pajisjeve të zakonshme kanë dispozicion 4400 litra oksigjen, që do të thotë do të jenë dispozicion të gjithë spitaleve rajonale bashkiake, pra të çdo qytetari në territorin e Republikës së Shqipërisë, për të pasur atë suficiencë oksigjeni që është e rëndësishme për të lloj sëmundje deri në dërgimin në spital. Veç këtyre 36 ambulancave, burimet që kanë qenë dispozicion që janë shtuar, janë në rreth 80 vetëm në dy vitet e fundit, nga viti 2018 deri sot. Është kryer një punë voluminoze, ku rreth 700.000 thirrje kanë ardhur nga fillimi i pandemisë deri në fundin e vitit që lam pas, nga të cilat janë transformuar në 150.000 vizita në banesë pranë qytetarit, nga të cilat rreth 55% janë drejtuar në banesë, ndërsa 45% e tyre janë transferuar drejt spitaleve. Kjo ka quar në një përmirësim të shërbimit të mëtejshëm, por ajo që është specifikuar që në fillim që kjo smundje, numrat më të mëdhenjë të pacientve, për format e leta dhe format e leta dhe të mesme, trajtohen kryesisht në banesë, pra ka një monitorim të gjithë shërbimeve, si mund temi, dhe Qendra Kombëtare do të vazhdoj të bëja pikën lice me operatorin e kujdesit shëndetësor, me ISHP-n, me spitalet, që nga skedimi i pacientit për tampon, si që ka qenë deri tani, që nga informimi dhe lidhja me të gjitha sistemet. Veç kësaj do të vazhdoj përsëri edhe numri jeshil 08240 që ka kryer edhe ai në këtë periudhë rreth 62.000 thirrje të lidhura të gjitha me të gjitha shërbimet për katëse që thamë. Ne du t'jemi gjithmonë në dispozicion, sepse i kemi edhe burimet akoma më të forcuara në këtë moment.